E vërteta e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës është e vërteta e gjithë secilit prej nesh, është e vërteta e Kosovës. Andaj, historia nuk mund të rishkruhet. Takohemi në sheshin Zahir Pajaziti, marshi do të nisë nga sheshi Zahir Pajaziti në drejtim të sheshit Skënderbe. Kjo mbështetje pa rezervë tregon peshën dhe nevojën për të dalë në mbrojtje të historisë sonë të lavdishme, e cila sot është e rrezikuar nga interpretimet e reja. Ne besojmë në drejtësinë pa alternativë, me shpresën se asnjëherë nuk do të instrumentalizohet nga politika. E kemi për mision e qëllim shtetar që dignitetin dhe të drejtën tonë ta mbrojmë me përkushtim. Këtë rast ushtrinë lirimtare të Kosovës, trashëgiminë e saj historike dhe luftën tonë heroike. Ushtria lirimtare e Kosovës ka bërë luftë imponuar dhe drejt për mbrojtjen e jetës së njerëzve, pronës dhe për lirinë e vendit tonë. Këtë vërtet duhet ta ruajmë gjithë, sepse është një vërtet e çdo njerit, është e vërteta e Kosovës së djeshme, e sotshme dhe e Kosovës së nesërme. Unë besoj që gjithë kemi arsye me dalë në marsh. Ne kemi pas gjithë përfshirjen si koncept dhe vazhdojmë ta mbajmë të tillë. Por njerëz mund vinë edhe për një arsye, ose edhe për një emër, ose edhe për shumë emra, sepse liria ka shumë emra, e tash unë s'du me undalë në cilësime të përveçshme. Për neve është shumë e rëndësishme që ne të përsojmë dashni, solidarizim me krerët UÇK-s, atje se cili le ta shohim nga prizmi i vetë.